Përshëndetje gjithëve, çuna, në këtë video kemi për të bërë Fuse shumë la secret kombinacion. Si fillim, mos harroni të bëni një like dhe një subscribe. Nëse në këtë video shkojnë 200 like, kemi për të bërë video prap me Fuse që 100% kam e nëra Dragon Aquanini, kam dhënë një strawberry për të marrë shumë, shumë, shumë la sekreta. Okej, çuna, si që ju thash, bëni like, bëni subscribe. Dhe, ok, çuna, një Fuse e kemi bërë gati. Në qëfë se doni video me çfarë do lloj loje, komentoni, dhe nëse doni video tjera në Steal a Brainrot, duke bërë duel, PvP, trade, super gjëra bëjmë, çuna. Dhe, hajde. Fuse-in e parë e kemi bërë gati, ku kemi futur 4 la sekreta, një diamond, një gold. Dhe, hajde, po e bëjmë me bismillah. E kemi blerë Fuse Luck. Reveal now, lutem na qëlloj një gjë e mirë, çuna. Please. Hajde, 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 hajde. No, freak you. Freak you, dude. Ok. Shkojmë ta fusim të la sekretin. La sekreti parë. Shkojmë fusim la sekretin e dytë. Shpresoj na qëlloj ndonjë gjë, o çuna. I treti. Ok. Dhe la sekreti 4, çuna, po e qojmë. T'lutem, ka marrë gjitha ato la sekreta. Please në qëlloj Dragon Aquanini. Please, hajde. No, what? Vetëm kjo, çuna, what? Vetëm kjo. Do marrim edhe në sekreta tjera nga alti. Ok, shkojmë vim të parin. Dhe la sekretin e dytë. Please bëni like se kam dhënë strawberry. Hajde ta pranojmë këtë. Ok, çuna, ta pranojmë trade-in, ti marrim nga alti la sekretat. Hajde, silli. Silli, silli, silli. Hajde fusim edhe la sekretin tjetër. Pastaj ja çojmë trade-in neve. O tu na e çu trade-in really nga alti. Dhe po ja pranojmë. Ok, çuna, mora shumë base la sekreta nga alti. Me trade ishin shumë, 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 edhe s'kisha kodi nxirë në video. Dhe një la sekret na duhet. Hajde mbyteni këtë video me like, çuna. Ok, çuna. Shkojmë, vim la sekretin dhe jemi gati të bëjmë Fuse-in tjetër. Reveal now, hajde, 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 please, please, Dragon Aquanini, Dragon Aquani, ni, please? No, bro, why? Why, bro, why? Bëjmë Fuse-in tjetër, çuna, dhe keni gati. Ok, çuna, po çojmë la sekretin e fundit në Fuse. Hajde, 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 hajde. Ok. Jeni gati. Jeni gati. Reveal now, please, Dragon Aquanini. Please. Ta bëjmë dhe claim. Hajde. Why, bro, why, why? Me dobta, çuna, me dobta. Ta qënë la sekretin tjetër. Please, bro, I need this Dragon Aquanini. I need this. I pari. Çuna, ndoshta e dini, ndoshta se dini, do të bëjmë Fuse deri sa ta bie Dragon Aquanini dhe pastaj bye bye u themi. I dyti, ok, çuna, po çojmë të tretin dhe i fundit la sekreti i katërt. Jemi duke i bërë la sekretat si nubini, jo, çuna, duke i shpërdoruar kot jemi. Hajde, please, bëni një like, o vlla, një like, një like, një like, me shku strawberry për shumë la sekreta. Ndoshta ca i ruajmë, po na qëlloj Dragon Aquanini edhe për videon tjetër. Hajde, please. I need this. Please. Claim. Why? Why? Can I be Rusty Nickel? Ok, trade complete me alt accountin. Hajde, dhe ky base besoj, çuna, se do t'jetë. Dhe ky base, pastaj kemi dhe të tjera në alto, vlla. Nuk ma mate se pse ai thote që një gold është sa dy la sekreta base, thote ai bosi. Merë se unë një gold e di mbi të minus fare. E diamant. Ok, katër la sekreta në fuse, çuna. Reveal now. Do t'ikin gjithë robuxat. Dhe aty ka për të na qëlluar. S'na qëlloi gjë. Prit, çuna ta bëjmë. Inverse. Unë bo kontrol tjetër. A, mos. Ki blerë dhe një panela e be bo kështu neve. Të rrezikshëm. Ta bëjmë ragdoll. Okej. Ta marrim këtë. Hajde çuna, hajde, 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 po çojmë dhe këtë la sekretin këtu, dhe këto la sekretat sipër. Këtu do të bëjmë fuse-in e fundit. Ta bëjmë në gjë tjetër, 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 tjetër. Okej, rara. Okej, ndërsa videon tjetër po e bëra me Nara Dragon Aquanini. Kam me i dho gjitha Dragon Cannelloni. Edhe një gjithë Dragon Cannelloni çuna. Kam me i bë. Se me la sekreta është shumë shumë keq. Ose me Celestial Pegasusat, paktën 3% e kanë. Hajde. Vje. Dhe fuse-i tjetër, paktën kjo koko më duhet na qëllonte, paktën kjo koko. Okej. Please. Please, bro. Një, dy, tre. No. No way, çuna. No way. S'kemi më la sekreta, po i marrë nga alti edhe një base, pastaj s'bëjmë. Okej, çuna. Po çojmë dhe la sekretat e tjerë. Hajde, please, o vlla, please, please, please. Okej, çuna. Dytin. I treti, çuna. Hajde, hajde, hajde. Hajde, bebir, hajde, bebir. Dhe i fundit. Në qofë se s'na bjen dragoni, prap do të vazhdojmë. Okej, reveal now. Hajde. Please. Oh, no, no, no way, no way, no way, çuna. No way, çuna, no way. Dragon Aqua, Nini. Dragon Aqua Nini edhe Raeli u habit. Dragon Aqua Nini, çuna, no way, no way. Mega lucky. Mega luck, çuna. Dragon Aqua Nini, çuna, Dragon Aqua Nini, Dragon Aqua Nini. Lutem leni një like, një subscribe. Edhe shihemi videon tjetër. Bye bye.